Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News, unë jam Kassandra Pali, jemi së bashku me edicionin e mesditës. Sot shënohen 13 vite nga krimi shtetërori 21 janarit, ku mbetën të vrarë 4 protestues. Aleks Nika, Ziver Veizi, Ekuran Deda dhe Faik Myrta ju vranë në bulevardin dëshmorët e kombit me urdër të qeverisë atëhershme në kohën kur kryeministër ka qenë Sali Berisha. Në godinën e kryeministrisë u mbajt ceremonia përkujtimore e 21 janarit. Kryeministri Edi Rama kërkoi nga SPAK hetimet për atë që e cilëson si dosja e gjakut. Kam në fund përveç se sa thjesht shpres pakës dritë në rrugën e gjatë të këtij tuneli. Vazhdojnë të flenë. Paturpsisht. Mbi dosjet e zverdhura të krimeve shëmbullore, ku 20 janari mbetet krimi i krimeve dhe prova më uluritëse edhe e nevojës për thellimin e mëtejshëm të reformës në drejtësi dhe të antikorrupsionit, nuk na mbetet veç se të shpresojmë që gjykata e lartë Republikës Shqipërisë do të vendosë me drejtësi në 27 shkurt, dhe lëviz barën e rënd të 20 janarit, nga kurrizi pa shtyll i prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë, në duart e SPAK-ut. Gjyqtarja e gjykatës së shkallës së parë në Tiranë, Arnisa Këlliçi, ka kërkuar mbrojtje fizike Këshillit të Lartë Gjyqësor pasi deklaron se ka marrë një letër anonime me përmbajtje kërcënuese. Arnisa Këlliçi në kërkesën e drejtuar Këshillit të Lartë Gjyqësor thotë se letra përmban kërcënime për të, fëmijët dhe familjen e saj. Gjyqtarja e shkallës së parë të Tiranës, Arnisa Këlliçi, ka kërkuar mbrojtje nga Këshilli i Lartë Gjyqësor pasi thotë se i ka mbërritur një letër kërcënuese. Në shkresën që i ka drejtuar KLG-s, ajo e vënë në djeni se letra kërcënuese i ka ardhur këtë të shtunë. Sot më datë 20 pari 2024 më ka ardhur një letër kërcënuese që më ai sa mund të deshifroj përmban kërcënime për mua, fëmijët e mi dhe familjen time. Unë nuk mund ta testoj në asnjë moment për vërtetësinë e kësaj letre. Thënë kjo, për çdo eventualitet, unë kërkoj një mbrojtje të posaçme, për aq sa ju e shihni të nevojshme. Arnisa Këlliçi ka ushtruar detyrën e gjyqtares në Kruj, por pas reformës gjyqësore është transferuar në Tiranë. Kërkesën e marrë nga gjyqtarja Këlliçi, Këshilli i Lartë Gjyqësor e ka përcjellë tek Komisioni për Shërtim. Një 52-vjeçar është vrarë me armë zjarri para ditën e së dielës në fshatin Vik të Burrelit. Sipas policisë, viktima është identifikuar si Petrit Kuka, ndërsa autori i kësaj ngjarje është 63-vjeçari Islam Meta. Nga hetimet paraprake të kryera, dyshohet se ngjarja ka ndodhur për arsye se viktima Petrit Kuka në vitin 2013 për motive të dobta ka plagosur vajzën e autorit Islam Meta dhe për këtë shkak dyshohet se 63-vjeçari u hakmor duke e qelluar për vdekje me armë gjahu. Autori i dyshuar i kësaj ngjarje, pasi ka kryer krimin, ka telefonuar policinë dhe ka treguar mbi rrethanat e ngjarjes dhe më pas ka kërkuar që të vetëdorëzohet. Shërbimet e policisë kanë shkuar menjëherë në vend ngjarje dhe kanë arrestuar autorin 63-vjeçar. Katër punonjës policie, tre prampikës kufitare të kapshticës dhe një specialist për hetimin e krimeve në policinë e Korçës janë pezulluar nga detyra. Ato dyshohet se ka ndihmuar një person që të trafikonte makina të vjedhura nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Në këtë operacion, në pranga ka rënë dhe 32-vjeçari Maradona Cenolli, pasi dyshohet se ka trafikuar 6 makina të vjedhura në Greqi dhe kishte ndërhyrë në numrat e shasisë për t'i pajisur me dokumente false. Një 32-vjeçar ka përfunduar në pranga të agjencisë së mbikëqyrjes policore, për shkak se dyshohet se ka trafikuar disa makina, duke shmangur detyrimet doganore në kapshticë,
ndërsa 4 punonjës polici janë pezulluar nga detyra për shkak se dyshohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. ABC News mëson se në pranga ka rënë Maradona Cenolli, për të cilin gjykata e Korçës ka vendosur masën e sigurisë së arrestit me burg pas kërkesës së prokurorisë. Pas hetimeve nga prokuroria e Korçës, ka rezultuar se Maradona Cenolli ka trafikuar në Shqipëri automjete që rezultojnë të vjedhura në shtetin grek, duke u bërë ndryshime në elementat identifikues, shasi dhe numra serial, për t'i pajisur më pas me dokumente false, me qëllim shitje në vendin tonë. Ndërkohë, Agjencia e Mbikëqyrjes Policore ka ekzekutuar vendimin e gjykatës për të bezulluar nga detyra tre policët e kapshticës, Markelian Muarti, Stelio Lushi, Edison Mieli, si dhe Mariglen Azizlari, me detyrën e specialistit për hetimet e krimit në komisariatin e policisë së Korçës. Nga hetimet është arritur të dokumentohet me prova e fakte ligjore se punonjësit e policisë në shpërdorim të detyrës dhe në kundërshtim me ligjin nuk kanë kryer verifikime mbi dokumentacionet e mjeteve, mungesat e prokurave apo autorizime që do duhet të dispononte Maradona Cenolli në momentin e futjes së këtyre mjeteve në territorin shqiptar. Pas arrestimit të 32 vjeçarit, policia ka sekuestruar edhe 6 automjete të dyshuar të vjedhura në shtetin grek me vlerën e 130.000 eurove. Nga ana tjetër, Agjencia e Mbikëqyrjes Policore po vijon hetimet për përfshirje të shtetasve apo punonjësve të tjerë të policisë në këto veprimtari kriminale. Flasim tani për motin e keq që kam bërthyer vendin pas dëborës, gjysma e territorit shqiptar është përfshirë nga ngrica dhe era e ftohtë në qarkun e Dibrës, termometri ka arritur deri në -13°C, ndërkohë që rrugët janë të ngrira dhe ka një reduktim të ndjeshëm të lëvizjes, megjithatë rrugët nacionale janë të qarkullueshme. Moti i keq në fundjavë ka përfshirë disa prej qyteteve veriore. Mëngjesin e së dielës, qarku i Dibrës është zgjuar me temperatura ekstrem të ftohta. Në Peshkopi, termometri ka shënuar -7°C, ndërsa në Kalan e Dodës, -13°. Ndërprerja e reshjeve u ka dhënë kohë mjeteve borpastruese të avancojnë në hapjen dhe kriposjen e rrugëve. Rruga Peshkopi-Bulqiz-Klos është e kalueshme, ndërsa policia vijon të mbajë të bllokuar segmentin e rrugës së Arbrit nga rreth rrotullimi i Klosit drejt qafës së Murrizit, derisa kripa e hedhur të shkrijë akullin që ka shtresëzuar në asfalt. Kalimi deri në një njoftim të dytë do të bëhet në rrugën e vjetër, nga Burreli. Aksi Peshkopi-Kala-Dodës-Kukës është i kalueshëm me zinxhir, ndërsa ka pasur probleme në një segment nga qafë Kalaja drejt Vasijes për shkak të erës së fortë. Në bashki Dibër, Bulqiz dhe Klos, të cilat kanë qenë më të goditura nga moti i keq, nuk ka pasur probleme me energjinë elektrike. Edhe në qarkun e Kuksit, mëngjesin e së dielës, situata është e qetë dhe pa reshje. Rrugët janë të qarkullueshme me goma dimërore, ndërsa vijon puna e kontraktorëve për mbajtjen funksionale të akseve. Në disa prej fshatrave, furnizimi me energji elektrike është ndërprerë për shkak të motit. Në fshatin Muriçan të Fushkrujës, reshjet e së shtunës shkaktuan përmbytje në disa toka bujqësore. Dalja e lumit ishëm nga shtrati shkaktoi problematika të shumta, ndërsa edhe mëngjesin e së dielës, dhjetra hektar tok vijojnë të mbeten nën pushtetin e ujit. Edhe dita e sotme do të vazhdojë të mbetet me reshje dëbore dhe shiu, sinoptikanët parashikojnë se bora mund të prekë dhe Tiranën apo zonat qendrore të vendit. Reshje do ndalen njave në ardhshme, por temperaturat do të mbeten të ulta. Ndjekim Akil Osmanin nga Metoal. Reshjet e shiut dhe borës kanë përfshirë Shqipërinë, duke rrezikuar që disa prej zonave të vendit të përmbyten. Ekziston mundësia për sa i përket përmbytjeve lokale, pasi pritet të kemi reshje intensive në kryeqytet. Momentalisht kanë deri në 20 mm, pritet në fakt edhe një 60 mm tjetër që të përfshihet kryeqyteti dhe zonat qendrore. Po ashtu dhe Elbasani pritet të marrë deri në 70 apo 75 mm, kështu që janë reshje të konsiderueshme, duke shtuar mundësinë për sa i përket edhe përmbytje lokale. Bora nga zonat malore, sipas meteorologëve, gradualisht do të zbresë në zona të banuara dhe në qendër të vendit.
Kjo si pasuje të rheqjes së rreshjeve të shiut dhe rënjes së temperaturave të ajrit. Por a do të pije borë në Tiranë? Jo vetëm zonat veriore, edhe zonat qendrore, gjatë orës 8:30 mbrëmjes dhe deri në orët e parë të mëngjesit ditës së diel, ekziston mundësia për shfaqjen e flokëve të borës, pasi kemi tërheqjen e këtij sistemi me rreshje, por kemi rënien e menjëhershme të temperaturave të ajrit duke përfshirë edhe kryeqytetin. Ekziston një mundësi e vogël që edhe në kryeqytet gjatë orëve të mbrëmjes së sotme dhe deri në orët e parë të mëngjesit të ketë shfaqje të flokëve të dëborës. Zonat jugore vijojnë të jenë në prezencën e rreshjeve të dëborës tashmë gjatë mbrëmjes së ditës së sotme dhe mëngjesin e ditës së diel. Rrezikohen në 400 metra nga niveli i detit në pothuajse gjithë zonën jugore duke përfshirë këtu dhe Gjirokastrën, në zonat malore të Sarandës dhe të Vlorës. Vlerat e termometrit parashikohet bien dhe më tej. I ftohti sipas meteorologëve do të ndjehet më tepër mëngjesin e të hënës. Kryesisht në zonat lindore pritet që të jetë më së shumti rënja temperaturave edhe në minus 5 gradë Celsius mëngjesin e ditës së diel. Kjo vjen si pasojë një masë ajrore e ftohtë e cila ka zbritur nga Siberia, ka prekur rajonin e Ballkanit, detyrimisht ka prekur territorin shqiptar. Do të kemi një tjetër rënje të temperaturave të ajit me ndjeshme kjo mëngjesin e ditës së hënë. Pasojë e kësaj situate e të moti do t'jen ngricat në rrugë. Deti do t'jeti trezuar për shkak të erës së fortë. Java e ardhshme parashikohet një spareshje në pjesën më të madhe të territorit, por me temperatura të ulta deri të mërkurën. I ftohti sipas meteorologëve do të ndihet më tepër për shkak të erës dhe lagështisë në ajër. Digjet një shtëpi në fshatin Larushk të Krujës, zjarri ka rënë mëngjesin e kësaj të diele në banesën e dy të moshuarve të cilët fatmirësisht nuk kanë marrë dëmtime. Forcat zjarrfikse kanë mundur të fikin në kohë zjarri, ndërkohë që ende nuk dihet shkaku i zjarrit. Gjykata e Tiranës kalon në burg mjekun Dervish Hasa të arrestuar pak ditë më parë për abuzim me një minorene. Mjeku akuzohet nga prokuroria për trafikim të të miturve dhe pornografi. Fillimisht e akuzua për prostitucion, por më pas vepra penale u rikualifikua duke rënduar kështu akuzën për 42 vjeçarin. Gjykata e Tiranës caktoi masën e arrestit në burg për Dervish Hasin, mjekun kirurg, të arestuar në mbrëmjen e së mërkurës. Në seancën e së shtunës që u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të ruajtjes së sekretit hetimor, prokuroria rikualifikoi veprën penale ndaj 42 vjeçarit nga ajo e shfrytëzimit të prostitucionit në trafikim të tëmiturve dhe pornografi, vepra penale që rrezikojnë dënimi nga 10 deri në 20 vite heqje lirie. Hasi mësohet se ka mbajtur qëndrim mohues, ndërsa edhe avokati i tij ka kundërshtuar qëndrimet e organit të akuzës. Nga ana tjetër, mjeku dyshohet se ka abuzuar me një të mitur 16 vjeçare prej të paktën 2 vitesh, ndërsa akuza e pornografisë është shtuar pas materialeve që janë gjetur dhe janë sekuestruar në celularin e mjekut, që tashmë është pezulluar edhe nga detyra që mbante në repartin e kardiologjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Mjeku mësohet se bashkëjetonte me 3 gra, edhe pse kishte vetëm një celebrim, marrëdhënie prej të cilave kishte disa fëmijë, ndërsa të miturën e prezantonte si bashkëshorten e tij të katërt. Emri i tij rezulton edhe gjatë hetimeve të prokurisë të posaçme për një rrjet trafikimi armësh dhe municionesh, ndërsa automiti të tij, që ishte i parkuar pranë banesës, ju vendos një sasi tritoli.
Përshëndetje, mirë që jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Kemi ardhur sot në Preshev. Historia e shqiptarëve është përplot absurde. Serbët e Kosovës kanë votuar për Vučić. Që Kurti ka ndërhyrë në një pjesë të spektrit politik e ka ndarë. Jemi në Sarajev dhe prapa me është pikërisht makina ku qëndronte arkiduka Franz Ferdinand. Nuk ka nevojë për koment. Enda në fakt Mostari në dy pjesë. Balkan Update vjen sot nga Pale, nga Republika Srpska. Jemi në Podgoricë. Përshëndetje, po ndiqni në Virtual World, unë jam Jeta Kasim. Si janë komentuar këto lëvizje, dëgjojmë në fakt edhe deklaratat e shumta. Runa verbale dhe fizike, ka qenë deputeti opozitar. Ndiqni edicionin e mesditës, bizneset dhe individët kanë vijuar që të kërkojnë kredi pavarësisht rritjes së normave të interesit nga Banka Qendrore për të mbajtur nën kontroll inflacionin. Raporti i fundit i Bankës së Shqipërisë tregon se në tremujorin e fundit të vitit kaluar, kërkesat për kredi për investime kanë vijuar të mbeten të larta. Vlerësimet mbeten të njëjta edhe për muajt e parë të këtij viti. Shtrejntimi i kredive nuk ka stepur bizneset në marrjen e huave për qëllime investimi. Sipas një raporti të fundit të Bankës së Shqipërisë në tremujorin e fundit të vitit të kaluar, ka pasur një shtim të kërkesës për kredi nga bizneset. Kërkesat e bizneseve për financimin e aktivitetit të tyre duket se nuk janë frenuar as nga normat e larta të interesit dhe as nga disponueshmëria e likuiditeteve të larta nga ana e bizneseve. Po ashtu edhe banka tregtare i kanë mbajtur të pandryshuara politikat e kreditimit për sipërmarrjen, por pavarësisht mbështetjes së ekonomisë me hua, bankat vijojnë që të mbeten të kujdesshme në vlerësimin e rrezikut që ato perceptojnë mbi situatën makroekonomike në vend. Shkalla e miratimit të kredive për bizneset është raportuar pak më e ulët në tremujorin e katërt. Më favorizuese kanë qenë politikat e kredidhënies për qytetarët. Në raport theksohet se bankat vijuan të ndjekin politika lehtësuese për kreditimin e individëve për të katërtin tremujor me radhë. Bankat kanë lehtësuar standardet e kreditimit si për blerjen e banesave ashtu edhe për ato konsumatore, të nxitura nga një ambient me konkurrencë të lartë, si dhe nga një perceptim për praninë e rrezikut më të ulët lidhur me aftësinë paguese të kredimarrësve. Individët vijuan të shfaqin kërkesë të lartë për kredi edhe në tremujorin e fundit, si për blerjen e banesave, ashtu edhe në atë për financimin e konsumit. Statistikat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në nëntor të vitit të kaluar, niveli i huas për ekonominë ka qenë më i lartë nëse e krahasojmë me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në nëntor, bankat e nivelit të dytë kanë aprovuar rreth 7 miliard lekë hua të re më tepër për bizneset, por edhe për individët. Shifra pozitive, kredia ka shënuar edhe në totalin e portofolit të dhënë për ekonominë. Pritshmëritë mbeten pozitive edhe për këtë vit. Në tremujorin e parë të vitit 2024, bankat presin që të kenë politika favorizuese të kreditimit për zgjerimin e investimeve, si edhe në mbështetjen e ushtrimit të aktivitetit të bizneseve të vogla e të mesme. Nga ana tjetër, edhe kërkesa për kredi nga bizneset pritet të jetë më e lartë në të gjitha segmentet dhe për çdo lloj qëllimi përdorimi. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Duhampirësit, sipas statistikave, poshtohen vazhdimisht. Kohët e fundit ka nisur në masë edhe përdorimi i të ashtu quajturave cigare të lëngshme që kryesisht konsumohen nga të rinjtë. Por sipas ekspertëve, edhe ato si cigaret tradicionale përmbajnë kimikate kancerogjene, ndonëse në shkallë më të ulët.
Cigarea tradicionale po zëvëndsohet gjithnjë dhe më shumë vitet e fundit nga ajo elektronike. Për të rinjt, kjo cigare elektronike, cila njihet masivisht si vape, është kthyer në trend, por cila nga këto dy lloje cigaresh dëmton më shumë shëndetin? Kemi akoma studime të kufizuara për efektet afat gjata që mund të lëri përdorimin cigareve elektronike që kanë emra të ndryshëm në organizmin e njeriut, kryesisht po flasim për mushkrit pasi ai është organi që përballet në mënyrë të menjëhershme me vape-in. Mund të bëj që truri adoleshente kur e fillojnë të zhvillohet më ngadalë, mos ketë zhvillimin e dur, gjithashtu edhe gratë shtatzana nëse përdorin nikotinën, mund të kenë një zhvillim jo të mirë të mushkrive. Megjithatë, mjeku pneumolog Arben Tanka thotë se dhe cigaret që njihen me emrin vape përmbajnë kimikate dhe lënd të dëmshme, ndonëse me sasi më të pak se cigaret tradicionale me duhan, por gjithsesi këto lënd mund të shkaktojnë kancer të mushkrive apo sëmundje të tjera. Tymin e duhanit të cigares janë rreth 7000 kimikate të dëmshme dhe nga këto rreth 70 janë të konfirmuar që janë kancerogjen. Mendohet që vape-i ka disa dëme për organizmin, janë bërë disa studime edhe për këtë fazë ku jemi tani. Vape-i dihet që ka lëngun që thithet dhe ai ka dy lloj përbërësit kryesorë që është propilen glikoli dhe glicerina vegetale dhe të dy këto kanë disa kimikate, shkaktojnë irritim të rrugëve të ajrit dhe mund të acarojnë personat që janë astmatik, japin koll kronike, tharje fyti, dhimbje fyti. Shqetësim mbetet përdorimi në masë nga të rinjtë këtyre cigareve moderne. Ato kanë shije të ndryshme, kushtojnë më pak se cigaret klasike dhe kjo jo është të rinjtë përdorin ato. Kalimi në vape mund të shikohet si një fazë tranzitore për ta lënë fare atë. Por që të mos e pish duhanin, të jesh adoleshent, grua shtatzan nuk duhet të fillojmë vape-in se është një gjë ose një ves i pa dëmshëm. Ne thjesht nuk duhet ta fillojmë atë. Pra vape-in do ta konsiderojmë si një fazë tranzitore nga një duhanpirje klasike që është shumë e dëmshme në fazën e vape-it dhe pasaj për lënien përfundimisht të duhanit. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka ngritur alarmin e konsumit në masë të vape nga adoleshentët. OBSH u ka bërë apel vazhdimisht shteteve të ndryshme për të rregulluar urgjentisht përdorimin e cigareve elektronike dhe përpasoj disa vende i kanë ndaluar. Përshëndetje, mi jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Dinda Karadaku. Kemë ardhur sot në Preshev. Historia shqiptarëve është përplot absurde. Serbët e Kosovës kanë votuar për Vučić. Që Kurti ka ndërhyrë në një pjesë të spektrit politik e ka ndarë. Jemi në Sarajev dhe prapa me është pikërisht makina ku qëndronte arkiduka Franz Ferdinand. Nuk ka nevoj për koment. Enda në fakt Mostari në dy pjesë. Balkan Update vjen sot nga Pale, nga Republika Srpska. Jemi në Podgoricë. Liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor mburrin sot pasdite në Shkup ku do të kenë një darkë informale me kryeministrin Maqedonas Dimitar Kovacevski, ndërsa ditën e hënë do të mblidhet edhe samiti rajonal. Kolegja Linda Karadaku ndodhet në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut në Shkup ku do të ndjek të gjitha punimet e këtij samiti e kam tani në një komunikim të drejtë për drejtë. Linda, të përshëndes, cila është agenda e këtij samiti rajonal dhe kush pritet që të marrë pjesë? Përshëndetje Kasandra, këtu në Hotel Hilton në Shkup pritet që të mbrin pas pak sot pasdite më sakt, por jo në të njëjtën kohë, liderët e vendeve, 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Unë kam folur sot me disa prej zyrave të kryeministrave të vendeve të rajonit ose të presidentëve dhe dim që nga zyra e kryeministrit të Kosovës është konfirmuar që Albin Kurti do të jetë këtu sot pasdite dhe do të marrë pjesë gjithashtu në darkën informale të shtruar nga kryeministri i Maqedonisë Veriut Dimitar Kovacevski, po kështu kam kontaktuar me zyrën e presidentit të Serbisë, që konfirmuan gjithashtu që Vučić do të jetë këtu pasdite, por nuk konfirmuan apo pohuan nëse ai do të jetë në këtë darkë informale ku do t'i binte që të ishte në krah të kryeministrit të Kosovës ose të paktën në një tavolinë me të. Dim gjithashtu që pritet kryeministri i Shqipërisë që të mbrijë këtu zoti Rama dhe po kështu janë liderët e vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor, vjen Milloj
Gjergjos Paiç, kryeministri i Malit të Zi, vjen ministri i financave i Bosnjë-Hercegovinës, ndërkohë që nesër këtu do t'jenë edhe zyrtar të lartë James O'Brien, nën sekretari i shtetit për çështjet euroaziatike, do t'jetë gjithashtu një zyrtar i lartë i Bashkimit Evropian. Ajo që pritet këtu nesër është që në orën 9 të mëngjesit të fillojë takimi i liderëve të Ballkanit Perëndimor. Më pas do të ketë një takim të tyre me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, me sa duke do të jetë aty edhe James O'Brien, pra edhe përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara ndihmës sekretari i shtetit, dhe më pas do të kenë një konferencë të përbashkët shtypi. E gjitha, të paktën nga ajo që ne dimë deri tani zyrtarisht, është që do të flitet për planin e rritjes së Komisionit Evropian. Bëhet fjalë për një plan prej 6 miliard dollarësh për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Nga ajo që ne kemi biseduar, konsiderohet një shumë e jashtëzakonshme, pra janë shumë para duke llogaritur gjithmonë popullsinë e vendeve të Ballkanit Perëndimor, që sigurisht nuk është e madhe, në pjesën më të madhe të tyre fillon me 600.000 banor Mali i Zi dhe pastaj varion diku deri tek Serbia me 6 milion banor. Liderët e vendeve të rajonit e shohin këtë si një mundësi për të koordinuar dhe për të zhvilluar bashkëpunimin midis tyre. Këtu ka qenë e parashikuar në fakt për sot të kishte edhe një takim tjetër, i cili është anulluar dhe do të ishte një takim që kishte të bënte me tregun e punës në tre prej vendeve të rajonit. Bëhet fjalë për Shqipërinë, Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut, por ky takim nuk do të mbahet sot sepse pritet që të testohet edhe më tej faza teknike, pra se si do të funksionojnë, e thënë më thjesht, regjistrat e punës. Përkthyer kjo në terma praktik do të thotë që qytetarët e këtyre tre vendeve mund të aplikojnë në një regjistër të përbashkët për vende pune në të treja vendet pavarësisht se ku janë. Ajo që ne dim deri tani është që, dhe ajo në fakt që pritet me shumë interes, është më shumë kjo darkë informale sonte midis liderve, ku zakonisht diskutohen edhe çështje delikate dhe është gjithmonë larg syve të medias. Të falenderoj, Linda Karadaku, për gjithë raportimin e drejt për drejt. Ndërkohë, ne kemi mbritur në fund të edicionit të mesditës, të tjera zhvillime mund t'i gjeni duke klikuar në webfaqen abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen.